Nën kryetari i lëvizjes së vetëvendosje, Glauque Konjufca ka deklaruar se gjykimi ndaj ish-krejve të ushtrisë çimtare të Kosovës në Hag do të përfundojë me shpalljen e tyre të pafajshëm, duke theksuar se sipas tij, UÇK-ja ka qenë një ushtri çlimtar dhe se populli i Kosovës ka paguar çmim të lartë gjatë luftës, raporton Ekonomia Online. Ndërkohë që Konjufca u shpreh se askush nuk mund ta ndryshojë atë që e quajti të vërtet historike dhe se për luftën, sipas tij, ekziston unitet i gjerë politik e shoqëror në Kosovë. Nuk kanë qenë aty për krime, nuk kanë bërë krime. Kanë qenë në krye të një ushtrie e cila është çlirimtare, e cila ka dhënë dëshmorët e saj, e ne jemi një popull i cili kemi dhënë martirët, kemi dhënë mbi 12.000 të vrarë, edhe fëmijë, edhe grashta të zana, dhe kjo është e vërteta e historisë tonë. Kush do me ndryshu këtë vërtet? Kush do që mundohet me godit atë? Unë mendoj që do të humbë. Dhe shpresoj e uroj që të gjitha ata që po gjykohen në Hag do të dalin të pafajshëm. Unë mendoj që kërkush nuk mundet me na ndalë me na përçarë për luftën tonë qëllimtare. Për UÇK-n jemi bashkë. Të gjitha ato që ka ndodhur në skenën politike për vitit 2010, dikujt edhe më herët, mes LDK-s apo mes PDK-s, apo mes vetëvendosjes edhe me PDK-n, që kanë qenë kuadër të betejave politike, në parlament, grindjet tona, përplasjet tona, unë nuk mendoj që kanë qenë për luftën, për UÇK-n, për vullnetin e popullit tonë për liri. Këto janë tjera që po i përmendni jo. Këto janë kuadër të betejave tona, të cilat kur nuk do të mund të na përçojnë. Për atë që kemi kalu bashkë, për sakrificat, për luftën e drejtë të ushtrisë çlimtare të Kosovës, këto kërkush nuk mundet me na hinë mes neve. As partive politike, as popullit tonë. Se populli ka bu luftën dhe ato personalitete që i kemi në Hag, ato kanë qenë në krye të luftës. Në krye të luftës. E cila ka qenë një luftë e drejtë. Keni qenë të rrodhët për eksponentët vetëvendosjes që i keni vizitu? Prap do të shkoj. UÇK-s do të shkoni prap? Prap do të shkoj në Hag. Po pra do të jem aty në ditën përfundimtare, kam apliku për me qenë atje, dhe do të përfaqësoj shtetin e Kosovës në atë proces. Unë pres që ky proces këto akuza me dështu janë të paqëndrueshme, janë shpifje, janë gënjeshtra, të cilat e ofendojnë në palcë luftën tonë çlimtare. Dhe pikërisht pse do të dështojnë, unë mendoj që pjesëtarët e shtabit të përgjithshëm, zoti Thaçi, zoti Krasniqi, zoti Veseli, zoti Recep Selimi, do dalin të pafajshëm. Për këtë jam shumë i bindur. Ish-krejt e UÇK-s përballen me akuza të ngritura nga zyra e prokurorit të specializuar, të cilët ata i kanë cilësuar si të pabazuara. Edhe mbrojtja i ka hedhur poshtë këto akuza dhe ka argumentuar se UÇK-ja nuk kishte strukturë të organizuar komanduese. Ish e pro të ushtrisë çlimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi e Recep Selimi ndodhen në paraburgim në Hag prej nëntorit të vitit 2020. Gjykimi ka nisur prej 3 prillit të 2023. Ndërkohë, kryeprokuroria e zyrës së prokurorit të specializuar ka kërkuar 45 vjet të dënim veç për Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin e Recep Selimin.